E keqja lind nga paaftësia për të menduar. E keqja e sfidon mendimin, sepse sapo mendimi fillon të merret me të keqen dhe e studion, e shkon deri tek burimi, aty mendimi zhgënjehet edhe kthehet mbrapsht, sepse ka nisur kështu banaliteti i së keqes. Kështu e shpjegon studiuesja e njohur Hannah Arendt, pikërisht të platformën naziste, se si eci hap pas hapi deri në shfarosën e madhe të një kombi, të një etnie. Banaliteti i së keqes është titulli i librit të saj, të cilin ne do ta diskutojmë së bashku në vetrinën e librit me Arlindën. Arlinda, çfarë është ky libër? Ky është një libër ajo me çka me të cilën e fillove Monika, në fakt është vetëm një pjesë. Ky një libër është përbëhet nga shumë ka një mendim, një fill shumë të gjatë mendimi, që nis në fakt me gjyqin e Aishmanit në Jeruzalem. Dhe duket sikur është përqendruar tek gjyqi i një personi, që ishte njëri nga personazhet më kriminale të kupolës naziste, por në fakt nuk është ky qëllimi i Hannah Arendt. Qëllimi i Hannah Arendt është të shpjegoj përmes këtij libri, i cili unë mendoj që do ta lexoj çdo kusht, çdo kusht pa asnjë përjashtim, do thoja, sepse jo thjesht të jep le të themi përshkrimin asaj çka ndodhi, të Holokaustit, të gjithë krimeve të jashtëzakonshme që ndodhen atë periudhë. Por, le të themi, kjo është filozofia e qenies njerëzore. Në fakt, përmes këtij gjyqi, le të themi, dhe përmes asaj çka ndodhi gjatë këtij gjyqi, si u menaxhua më parë që në kapjen e Aishmanit në Argjentinë, po dhe më pas, edhe si e menaxhoi dhe qeveria izraelite më pas pra këtë lloj këtë gjyq, po dhe shumë të tjera, tregojnë pak a shumë se si qenia njerëzore reagon, çfarë është aftë të bëjë dhe na vë përpara pyetjeve të jashtëzakonshme. Në fakt, duke studiuar doktrinën e Holokaustit, nuk e kisha parë këtë lloj shpjegimi. Ajo merret me gjën e thjeshtë të keqe, me një banalitet të cilën ne për shembull mund ta injorojmë gjatë ditës. Me ata teknicienët e vegjël. Është shumë e bukur se si ajo ka analizuar dhe i ka rrëfyer të gjitha përgjigjet e Aishmanit në Jeruzalem. Dhe çfarë janë ato? Që unë më zbatova urdhrat, unë nuk kam bërë asgjë të keqe, pra deri në fund, deri në momentin ai vdiqi bindur se nuk kishte bërë asgjë të keqe. Pikërisht kjo e keqja është banale sepse ajo nuk është aftë të mendojë, pra se nëse do të mendonte, nuk do të arrinte të bënte. Dhe kjo është, po themi, kjo është e keqja më e madhe që u bë njerëzimi ose të paktën ajo që ne mbajmë mend. Në rastin e Hannah Arendt, ajo është kujdesur që përmes rrëfimit edhe përmes të dhënave që ka, të kuptojmë se si është sjell njëri dhe ndaj të keqes naziste dhe si është sjell diku tjetër. Si lindi ky libër? Në fakt ajo shkoi si një dërguar e New York Times-it për ta ndjekur këtë gjyqje apo jo? Në fakt Hannah Arendt, përveç se gazetare e New York Times, njihet edhe si filozofe dhe përmes këtij libri në fakt ta ka sjell një jo thjesht rrëfimi dhe analizën që ai ka bërë procesit, por në fakt një hulumtim shumë të thellë filozofik lidhur me qenien njerëzore. Dhe në fakt duket qartë që ajo nuk ka bërë kompromis me asnjëri, edhe për shkak se për shumë gjëra ka arritur të kritikojë edhe qeverinë izraelite për mënyrën se si e menaxhoi situatën. Ndaj ky është një libër, le të themi, ku e vërteta është sipas saj është krejtësisht pa doreza. Dhe për këtë arsye është një libër që i ka rezistuar kohës. Është dhe një anë e parës një dileme që na rimbi krye sa herë kujtojmë Holokaustin, një anë tjetër e medaljes. Më vjen keq që nuk e kisha lexuar deri para ca vitesh. Po, shumë e bukur sepse librat e kujtesës shërbejnë pikërisht për këtë, për të mos përsëritur historinë. Faleminderit Arlinda për këtë libër shumë të bukur të Hannah Arendt. Faleminderit Monika.